Vizituar masat e sigurimit për 52 persona. Sono state eseguite le misure di sicurezza per 50 persone. Në Shqipëri dhe në Itali. In Albania e in Italia. Janë ekzekutuar 40 masa sigurimi. 40 misure di sicurezza. Atëherë falë këtij hetimi janë evidentuar përveç episodeve të trafikimit lëndë narkotike dhe pjesëtarëve të grupeve të strukturuara kriminale. Traffico di narcotici di gruppi criminali. Janë dokumentuar edhe vepra korruptive në territorin e Republikës së Shqipërisë. Abbiamo anche reati di corruzione nel territorio della Repubblica d'Albania. Kemi masa ekzekutuar masa sigurimi të vendosura nga gjykata e posaçme për vepër penale të korrupsionit. Per abuso d'ufficio, per Po. il reato abuso d'ufficio. Për zyrtar shtetëror dhe për një avokat. Ufficiali e un difensore. Gjatë sot gjithashtu janë ekzekutuar edhe vendimet e gjykatës lidhur me konfiskimin e me sekuestrimin e pasurive. Sono state eseguite anche le misure per la confisca e Pasuritë të cilat dyshohet që rrjedhin nga aktiviteti kriminal i trafikimit të lëndëve narkotike. Proventi da attività illecite. Janë sekuestruar 3 restorante në qytetin e Durrësit. 3 ristoranti nella città di Durazzo. Një bar kafe. Un bar caffè. 6 shoqëri tregtare dhe një televizion në qytetin e Vlorës. Aziendali e una televisione. Rete, rrjet televiziv. Në qytetin e Vlorës. Nella città di Valona. Atëherë edhe një herë, po. Atëherë në gjatë këtij hetimit, Durante questa indagine më parë janë sekuestruar 3 milion euro. Sono stati sequestrati 3 milioni di euro. Para këto në cash. In contanti. Si të ardhurat të këtij grupi kriminal. Come proventi di questo gruppo criminale. Të cilat janë nënshtruar edhe këta hetimit. Quali sono sotto indagine. Të këtij procesi.